Shumë pak orë kanë mbetur deri në takimin e Sonte, që mbahet në New York. Është një takim fondmbledhës për Fondacionin Aksioni për Nëna dhe Fëmijë. Konkretisht në Yale Club, ky fondacion, bashkë me biznesmenin Richard Lukaj, ambasadorin të UTA Saatçia, doktorin James Strickler e të tjerë, mbështetur edhe nga ambasadorja Vlora Qitaku, synojnë mbledhin fonde për këtë fondacion që qëllim ka furnizimin me medikamente si dhe me pajisje mjekësore për të ndihmuar nënave dhe fëmijëve të posalindur. E në prag të kësaj mbrëmjeje mjaft rëndësishme që mbahet në New York për punën e fondacionit, për mbledhjen e këtyre fondeve dhe sa do të nevojitet në punën e tyre të përditshme në këtë mision që i kanë caktuar vetes, do të flasë Erisa Jakupi, që është në studio. Erisa, mirë se erdhe. Faleminderit shumë, mirë se u gjeta. Para se të flasim për fondet dhe për synimet e mëtejme, të flasim për atë se sa keni arritur deri më tash. Ne kemi trajtuar edhe në këtë studio edhe në rrëfime të veçanta punën e fondacionit tuaj. Në bazë t'jush, sa keni arritur deri në këtë kohë, në këtë çast, ti te i kaloni synimet që ja keni vënë vetës dhe si kanë shkuar punët në përgjithësi? Deri më tani, punët kanë shkuar mjaft mirë. I kemi pas disa aktivitete që i kemi mbajt këto muajt e fundit. E kemi pas eventin Let's Dance, që është mbajt në shtator, ku për gjatë ati eventi janë mbledhur rreth 23.000 euro. Gjithashtu kemi pas edhe eventin e cili është mbajt në Zvicër, darka e diasporës, ku janë mbledhur e gjithë diaspora nga Kosova që jeton në Zvicër, edhe kanë kontribu për nënat dhe fëmijët, dhe aty janë mbledhur rreth 10.000 franga. Këto janë punët që janë bërë kohëve të fundit në organizatën tonë. Gjitha këto mjete janë destinuar pikërisht për ato që është qëllimi juaj, që ndihmon nënat dhe fëmijët. Ku keni ndihmuar më tepër, në ÇKUK apo edhe në spitale apo raste të veçanta? Fokus e kemi neonatologjin dhe pediatrin. Aty ne furnizojmë me medikamente edhe gjithashtu me pajisje. Mas shumë të kemi fokusin të këto dy pjesë, pasi që merren më shumë me fëmijë, me nëna, ajo është edhe misioni jonë. Natyrisht. Ju keni me siguri projekte që po vazhdojnë aktualisht dhe që kanë nevojë të mbështetim financiarisht? Po, kemi projekte të shumta që po i mbështetim si organizat. Momentalisht i kemi klasat për nëna, e cila është qendrat informuese për shëndetin e gruas. Gjithashtu edhe i kemi nevojë për me furnizu me medikamente neonatologjin dhe pediatrin, gjithashtu edhe me pajisje të ndryshme. Gjithashtu është edhe furnizimi me survanta, e cili është medikament për foshnjët vogla. Edhe e kemi gjithashtu fokus transportin neonatal, ku siguron që foshnjët me shku sigur për qendrave të referimit në repartin e neonatologjisë. Këto janë edhe 4 projektet të cilat, ose 4 programet, të cilat me fondet që kemi mbledh qëtash në New York, edhe që kemi mbledh deri më tani, kemi me njunimu në këto programe. Janë programe të shtrenjta, është fjala për një ndihmë që është tepër e rëndësishme. Nuk është diçka që bën pa të, apo jo? Po, normalisht është shumë e rëndësishme, pasi që, për shembull, survanta, është njëna prej medikamenteve që ndihmon në zhvillimin e mushkërive të foshnjeve, ku foshnjët që janë të posalindura ju nevojitet gjithsesi nëse dojmë mbijetu. Shembull, ose transporti neonatal, normalisht që siguria e foshnjës, kur kalon për një repartit në repartin tjetër, është shumë e rëndësishme. Janë programe të cilat ndihmojnë edhe nevojitën për me pas një mjekësi sa më të mirë për foshnjët edhe për nënat. Dhe natyrisht e thevet se është nevojshme të mbështetet financiarisht dhe për këto nevojitet, sikur deri më tash, ndihma njerëzve vullnet mirë, por edhe institucioneve, me siguri, ndihmojnë institucionet në kauzën tuaj? Deri më tani kemi ndihma të ndryshme, ma shumë kemi ndihma prej që i marrim përmes eventeve të ndryshme, sepse kjo dhe
ma shumë në bazë të ngjarjeve vjetore që i bojmë, pasi që kjo është edhe pjesë e strategjisë tonë për me mbledh fonde. Do me thonë ma shumë kemi donacionet që janë prej njerëzve vullnet mirë, që vinë për eventet tona edhe që kontribuojnë me shumë atë mëdhaja edhe nëse nuk janë prezent. Natyrisht. Përpara se të vazhdojmë edhe më tej me bisedën, do doja të sjell dy deklarata që na i ka realizuar atje në New York, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, korrespondenti Radio Televizionit 21 Halil Mula. E para do t'jetë konsulja e përgjithshme e Republikës Kosovës në New York, zonja Teuta Saçia, që ka folur për këtë ngjarje, patjetër duke vënë në pa rëndësinë që ka tubimi natës sot me qëllim fond mbledhës. Sipas saj, stafi kosovar në konsulatën e New Yorkut do të dhuroj para natyrisht nga pagat e tyre, nga buxheti i tyre. Po kështu një nga përkrasit më të mëdhenj të kësaj mbrëmje është biznesmeni shqiptar amerikan Richard Lukaj, i cili kërkon nga të gjithë që ta mbështesin këtë kauzë. Madje ai ka thënë se vetë si prind ka humbur një fëmijë në moshë të re, pra një foshnjë, dhe nuk do të donte që prindër të tjerë të përjetojnë të njëjtat gjëra. Prandaj kanë mbetur disa orë deri në hapjen zyrtare të kësaj mbrëmjeje, dhe ja ku janë deklaratat që kanë folur mu për këtë ngjarje zonja Saçia dhe zotriu Lukaj. Konsulata e përgjithshme e Republikës së Kosovës ndihmon në përgatitjet logjistike të organizimit për mbledhjen e fondeve për nënat dhe fëmijët e Kosovës. Ne i përdorim ato mundësitë të cilat i ka konsulata e përgjithshme, të cilat i ka misioni i Kosovës, për të pasur qasje më të madhe tek diaspora, për të ftuar sa më shumë biznese, individ, të cilët janë të gatshëm që përmes fondeve të tyre të ndihmojnë në mbledhjen e një shume e cila do të jetë e nevojshme apo e mjaftueshme për të mbajtur organizimin për të ndihmuar nënat dhe fëmijët. Deri më tani, e di që kjo organizat ka mbledh mjete dhe për shumë vite me radhë ka furnizuar institucionet shëndetësore të Kosovës me surfaktant, me një bar i cili ndihmon fëmijët e lindur para kohe që t'ju zhvillohen mushkrit. Gjithashtu është duke mbledhur fonde për të bler një autoambulancë me të cilën fëmijët e lindur para kohe do të shkojnë në QKU apo në vende ku do të marrin ndihmë. Prandaj mendoj që të gjithë diplomatët këtu janë të angazhuar që të ndihmojnë, që të thrasin, por ne kemi organizuar edhe një mbledhje të fondeve ku vetë diplomatët do të mbledhin një nga pagat e tyre, të japin një kontribut individual, simbolik, por që ka domethënie. Unë faktikisht jam krenar që jemi bashkangjitur familjarisht të ndihmuar një organizatë se kjo aksioni për nenat dhe fëmijët. Jemi pjesëmarrës për shumë vite, faktikisht qysh në themelimin e organizatës. Siç e dini të gjithë, nëpërmes lajmeve të ndryshme, akoma kemi vdekshmëri të fëmijëve shumë më shumë se meritojnë, dhe besoj se me bashkëpunimin të gjithëve ne mund të përballojmë këtë problem, këtë krizë faktikisht, edhe megjithëse se kemi pas shumë avancime këto vitet e fundit, ne kemi akoma vend për të shpëtojmë fëmijët edhe prindër faktikisht prej asaj lloji krizave. Unë me gruan time faktikisht jemi inkuadruar se edhe ne kemi pas një rast që kemi humbur një vajzë, edhe prej asaj dhimbjes ne e morëm se një inspirim për të ndihmuar njerëzve tjerë që mos të përballojnë të njëjtin situatë ose problem. E shtoj që do ishte shumë e rëndësishme, edhe ftoj nga të gjithë bashkëkombësit të mi që të marrin pjesë në këtë aktivitet që do bëhet në New York, sa të mërkur. Megjithatë, edhe nëse s'kani mundësi të marrin pjesë direkt në atë aktivitet, kudo që janë, që të inkuadrohen, të japin donacionin e tyre të mundshme, tjetë materialit, tjetë fundeve të ndryshme të tjera, aq sa keni mundësi, çdo investim në kësaj organizatës besoj se do jetë
e prekshme për një vend që e nevojit edhe nga një organizat që punon në një mënyrë të shkëlqyer. Organizatë që punon në mënyrë shkëlqyer tha për aksionin për nënat dhe fëmijë zoti Lukaj dhe Sonte presin në New York gjithë ata që kanë mundësi të donojnë, që ta përkrajnë këtë fondacion në Yale Club, mos gabofsha në orën 15:30 sipas orës lokale në New York. Me Risa Jakupin këtu në studio nga ky fondacion po flasim për punën që po bëjmë dhe vazhdojmë bisedën natyrisht. Risa, folëm për rëndësinë që kanë këto fonde që mbledhen në këto mbrëmje për vetë qëllimet e organizatës tuaj. Si prisni që do të shkoj tubimi fond mbledhës Sonte? Pasi që vitin e kaluar jam mbledhur rreth 52.000 euro, po presim që edhe këtë vit ka me pas nështë edhe ma shumë fonde se sa vitin e kaluar, edhe po shpresojmë që ka me shku shumë mirë. Pasi që i kemi bashk organizatorët që janë shumë suportiv edhe që kanë bo një punë shkëlqyer për me organizu këtë event, të cilat janë Richard Lukaj, Teuta Saçia, Bekim Mahmetaj, Valjon Gjara edhe Fadil Berisha. Gjithashtu edhe kemi të tjera që na kanë suportuar për gjatë gjithë kësaj kohe. Madje edhe Amerikanë që jo domosdoshmërisht kanë lidhje gjenetike, biologjike me Kosovën edhe natyrisht është e mrekullueshme për të parë emra të tillë që mbështesin këtë çështje. E vërtet, kemi pas suport maksimal prej që të gjithëve në New York, por edhe prej Kosovës normalisht. Si do të shpenzohen këto para? Pjesë e fondeve që i përmendëm më herët dhe qëllimi është i njëjtë apo kanë qëllim të veçantë? Është qëllimi i njëjtë. Kemi mu fokusu në ato 4 programe që i ceka më herët. Çfarë preparatës, këto preparatet, pajisje mjekësore e të tjera të ngjashme? Edhe medikamentin, edhe transportin neonatal, pajisjet për 2 repartet, neonatologjisë dhe pediatrisë, edhe ma shumë edhe kemi fokusu edhe për klasat për nënat, që janë qendrat informative për shëndetin e gruas. A do të ketë diçka të veçantë në New York Sonte në këtë organizim? Përkej vetëm tubimit ku donohen mjete sipas vullnetit dhe mundësisë së secilit. Gjithashtu që e bën më të veçantë këtë event, pasi që është viti 2 me radhë që po mbahet, është ka mu mbajt një ankand, ku janë mobilizuar artist nga Kosova dhe nga New Yorku. Në këtë ankand kanë me marrë pjesë Bes Rugova, ku ka me marrë pjesë me dizajnet e saja. Gjithashtu Juna Skenderi, që është piktore dhe ka me sjell pikturat e saj. Dhe Bajgranita, që ka sjell punimet e saja në argjil që i bën pundore. Gjithashtu Fadil Berisha, i cili edhe është bashk organizator, ka me participu me një photoshooting që kushton rreth $10.000. Përveç këtyre, gjithashtu Valjon Gjara, edhe kjo është bashkë organizator, e ka jep villën e tij në Kaliforni për disa ditë. Edhe gjithashtu e kemi edhe Afrodita Delaj, e cila e ka dhuru një kostum për fëmijë, dhe Sara Shalja, e cila është dizajnere e bizhuterive, ajo ka sjell bizhuteri për koleksionit saj, dhe kemi Agnesa Vuthaj, që ka me marrë pjesë me koleksionin e saj të çantave. Unë ju uroj shumë suksese, që qëllimet tuaja të arrihen, janë humane dhe janë fisnike patjetër. Risa, faleminderit që erdhe sot, suksese. Faleminderit shumë për ftesën, po më vjen mirë që isha pjesë e emisionit juaj. Është kënaqësi për ne.